Ai, o, oh, ka gjithmon vetëm dit me shi, ka dhe dit me djevë ku nuk jem më ti, kush këndoni, kush pëtoni gjabë bëhet më i, por tani. Ara ti si ajo të më befasoj, ko ati sekretin do të zvulloj, sa e shite. Zemrën Po kjo është super këngë shumë Se dihet ti që ka Luizi këtë? Se jo, dihet që ka kënduar një këngë me Juliana Paçë, por të dihet që është specifikisht kjo. Dhe se dihet që Luizi këndon këtë pjesë. Kjo kënga? Këtë pjesën e këndon Luizi që këndon. Imagjino mos kishte ardhur Lorenci dhe mërshe vesh kur dile jashtë shtëpie.